Oferta më e shtrenjtë mujore që ofrojnë kompani telefonike në Shqipëri kushton jo më shumë se 2200 lekë të reja, ndërkohë që deputetët e kuvendit të Shqipërisë harxojnë afro 10 fishin vetëm në një muaj. Vetëm rimbursimet për oferta telefonike të deputetëve të parlamentit fillojnë nga 17000 lekë të reja deri në 20000 lekë të reja. Kreu i grupit të Parti Socialiste të Aulan Bala, deputeti Arben Përlumbi, kryetarja e Komisionit të Ligjeve Klotilda Bushka, si dhe deputetet opozitar Jorita Tabaku, Flutura Açka dhe ish deputetja Grida Duma, janë rimbursuar me 20000 lekë të reja për pagesa telefonike gjatë muajit tetor të vitit 2022. Ndërkaq që dhe rimbursimet për karburant fillojnë nga 33000 lekë të reja deri në 40000 lekë të reja në muaj, sa rroga minimale në vend me të cilën paguhen për punën e një muaj një qytetar i thjesht. Pjesa më e madhe e parlamentarëve shqiptar gjatë muajit tetor janë rimbursuar me shumën më të lartë, pra atë të 40000 lekë të reja. Rimbursimi nga buxheti i shtetit duke se i ka lënë deputetët të paprekur dhe nga rritja e çmimit të karburanteve.